Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari, së bashku me zëvendës Kryeministrin për Qeverisje të Mirë Arben Fetaj, ambasadorin e Shqipërisë Denion Mejdani, ushtruesit e tyres kryetari komunës Augustivarit Valbon Limani dhe drejtorin e Institutit të Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarve Skender Asani, kanë shpërndar sot abetaren e unifikuar Shqipe për nxënësit shqiptar të klasave të para të Augustivarit. Nga ku të mësojnë njësoj si bashkëmoshatarët e tyre në Shqipëri dhe Kosovë. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari tha se kjo abetare mes tjerash do të ruaj dhe kultivoj gjuhën standarde dhe të unifikuar Shqipe. Besoj se ky libër me të ardhmen edhe do të ndryshon ose do të rregullohet, do të plotësohet, do të bëhet edhe më i mirë për nxënësit. Unë që moti kam thënë se shumë libra u duen të gjithë shqiptarve në të gjitha trojet ku jetojmë, t'i kenë të përbashkëta për t'i përafruar në mënyrën e të menduarit, në mënyrën e perceptimit të kulturës dhe historisë. Dhe ky letë jetë një hapi i parë, besoj se në të ardhme në Akademia e Shkencave edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, po edhe këtu shqiptarët do të mendojnë që disa libra të cilët përdoren në shkolla me të vërtet kanë nevojë që të jenë të përbashkëta, kështu përafrohemi më së mirë. Është një nder, privilegj, po dhe një ngjarje emocionale të takohem me brezin e ri, të ndihmojmë në edukimin e tyre, formimin e tyre, lidhjen e tyre me këtë material që nuk është vetëm didaktik, por dhe një material që krijon në hapat e tyre të parë një lidhje me historin, traditat dhe gjuhën Shqipe. Jam shumë i kënaqur sepse njëra nga zyshën madje u shpreh se materialet që kemi pasur kanë qenë bollë mira edhe se ky është përmirësim, por i si është dhe fletoria e punës ku tashmë ata mund të ushtrohen dhe ndihmohen në këtë proces pedagogjik. Ky aktivitet u zhvillua në shkollën fillore Ismail Qemali të Augustivarit, nga ku kryetari komunës Valbon Limani tha se abetarja do të shpërndahet në të gjitha shkollat. Besoj se kjo do jetë një nga iniciativat e shumta dhe besoj se në të ardhmen edhe shumë tekste shkollore do të cilën në banka shkollore të shkollave të komunës sonë, me të vetmin qëllim që atë të cilën të gjithë ne ndjejmë si shqiptar edhe në praktik të fillim të zbatem. Abetarja e unifikuar Shqipe është një çështje që është diskutuar tashmë një kohë të gjatë, por shpërndarja e saj bëhet për herë të parë si vjet në Maqedoni nga përfaqësuesit e koalicionit qeverisës Vlen. Ndryshe abetaret janë donacion Institutit të Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve të Maqedonisë.